Autoriteti rrugor shqiptar ka kryer inspektimin e gjendjes së urave në qarkun e Korçës dhe asnjëra prej tyre nuk ka pësuar dëmtime serioze. Përgjegjësi i sektorit të mirëmbajtjes në Korçë, Olton Zhamo, bën të ditur se ka nisur ndërhyrjet e kato vepra që paraqesin dëmtime të vogla, duke nisur nga riparimet në pjesët mbrojtëse të strukturave apo parmakëve të dëmtuar. Në kuadrin e inspektimeve çdo 6 muaj dhe në periudhën e muajit shkurt dhe mars u krye inspektimi i të gjithë veprave të artit, urave përgjatë akseve rrugore tona në administrim. Është bërë inspektimi dhe për çdo urë është mbajtur një formular i veçantë inspektimi si për urat e vogla dhe për urat e mëdha. Në këto inspektime janë evidentuar problematikat, të cilat kanë filluar riparimet në këtë periudhë që jemi. Bëhet fjalë për riparimin në pjesët mbrojtëse të strukturave, në parmakët e dëmtuar, si edhe në pjesën e rrjedhës së ujit. Një prej urave e cila ka pësuar dëmtime madhore dhe tashmë ka dalë jashtë funksionit, është ajo e zëmblakut që lidh bashkinë e Korçës me atë të Pustecit. Ajo u shem si shkak i prurjeve të larta të lumit Devoll gjatë dimrit, që solli dëmtimin e njërës prej këmbëve mbajtëse të saj, ndërsa Zhamo bën me dije se ka një projekt që pritet të gjejë zbatim gjatë këtij viti për rikonstruksionin e saj. Në qarkun e Korçës janë rreth 80 ura lidhse me sakseve të ndryshme rrugore, të cilat përballojnë nga 24 deri në 60 tonë ngarkesë. Zhamo shton se tek të gjitha këto ura do të kryen inspektime të vazhdueshme deri në nisjet të sezonit dimëror, me qëllim që të ndërhyjet në kohë nëse do të shfaqen probleme serioze që mund t'i rrezikojnë urat. Dëmtime nuk kemi tek urat, me përjashtim tek urës së majtë zëmblakut, e cila është në projekt për të bërë ere në vitin 2020. Përse përket urave të tjera, të vogla dhe të mëdha, ne kemi rreth 80 ura përgjatë akseve tona rrugore. Gjendja e tyre është e mirë. Urat e vjetra, përgjithsisht, kanë një tonazh rreth 24 ton pesh për aksë, të pozicionuar në yrjen e daljes të urave. Është detyrimi i përdoruesve të mjeteve, i firmave që transportojnë materiale për të respektuar tonazhet e përcaktuar për çdo urë. Asnjë urlisë në qarkun e Korçës nuk paraqet probleme serioze për të rrezikuar kalimin në të. Dëmtimet e urave vijnë kryesisht nga mos respektimi i tonazhit të lejuar që mund të përballojë një urlisë në akse të ndryshme nga drejtuesit e mjeteve.